Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka kërkuar që të bëhet rinumërimi pjesërishëm i 117 kutive të votimit, sa i përket votave të kandidatëve të subjekteve politike të cilët kanë parashtruar ankesa. Zopi gjithashtu ka marrë vendime, ka miratuar se të bazuara 18 ankesa, pa hetim të nuk pa hetuar në qenë minimit rezultateve. Prej 18 ankesa ka marrë vendim dhe ka urdhëruar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të bëjë rinumërimin e kutive të votimit, domthonë për 18 ankesa. Mirë po, këto 18 ankesa kanë një numër të madh të kutive të votimit, numri të cilave është rreth 100 kuti të votimit. Zopi 26 ankesa i ka refuzuar si të pabazuara apo i ka hedhur poshtë si të pasafashme. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa 14 kryesuesve të vendvotimeve për 5 vite ju kanë ndaluar të drejtën për të qenë pjesë administratës së zgjedhjeve të cilat organizohen nga KQZ. Këto raste Komisioni Qendror, këto raste të këtyre kryesuesve të vendvotime, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa do t'i dërgon në Prokurimin e Shtetit për hetim të mëtej. Antari panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa Adnan Konushevci fajin për mos përputhje të rezultateve u ahedh kryesuesve të vend votimeve. Po jemi thonë që pe 30 kutive të votimit, 28 për tyre kanë qenë plëcu me gabim. Ka pas kutive votimit të cilja i kanë rezultuar 100 vota pas në mërimit tonë, në thërë kënë plëcu me vend votim, i ka pas 0-1 vot. Ka pas që ka pas 2 vota i kanë dalë 138. Kjo nuk është faj që në rrisë, është faj ekskluziv i KVV-s, kryesuesit vend votimit, së bashku me komisioner tjerë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndërkaq miratoi vendimin e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për rinumërimin e 117 kutive për shkak të mospërputhjes së rezultateve të disa kandidatëve me rezultatin përfundimtar. Antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve vlerësuan se procesi i numërimit dhe i rinumërimit është bërë shqetësues për procesin zgjedhor. Kërkuan që në të ardhmen numërimi të bëhet në mënyrë elektronike ose të gjendet një formë tjetër më e saktë e numërimit.